Performanca jo e mirë e ekipit të vllaznisë në basketbol për meshkuj në Ligën Ballkanike dhe largimi i disa basketbollistëve të huaj bën që drejtuesit e ekipit të rikthehen edhe një herë kohën pas. Siç mësohet, ekipi është sërish në bisedime për rikthimin e dy basketbollistëve të huaj, pikërisht Sara Elis dhe Pajovic, ndërkohë që basketbollisti i tretë i larguar Gavranić ka arritur që të aktivizohet në Maltezi. Informacionet për rikthimin e tyre vijnë nga skuadra, ku konfirmohet se bisedimet janë ruajtur me lojtarët. Një kusht kryesor përveç marrëveshjes së tyre financiare është edhe ajo e cilësisë së parketit të Pallatit Sportit Qasim Dervishi. Siç mësohet, basketbollistët janë shprehur se mund të vinë në Shkodër vetëm pa patën kushtet e duhura për stërvitje. Për sa i përket arsyes pse janë larguar sportistët e huaj, dihet që ka qenë parketi dhe dëmtimet fizike që ai solli. Të tre basketbollistët për shumë javë nuk zhvillën stërvitje me ekipin, duke krijuar shumë hapësira dhe probleme për skuadrën. Ndaj u gjet dixhuje për bashkët për largimin e tyre, pasi nuk i shërbenin asnjërës prej palëve. Tashmë që Vllaznia gjendet në pozita jo të mirë, duke parë përforcimet e ekipeve kundërshtare, do t'i duhet patjetër që të realizojë përforcime për pjesën e mbetur të sezonit. Rikthimi i dy basketbollistëve do të bënte që ekipi të jetë në ato pozicione që mbylli fazën e parë, por kjo do të jetë në varësi zhvillimeve të reja apo edhe marrëveshjes që do të arrijnë drejtuesit me lojtarët. Pra në një farë mënyre, lëvizjet do të jenë të varura nga cilësia e punimeve të parketit, ndërsa ana financiare duket se nuk do të jetë një problem.